Ndërsa kampioni kësaj gare ishte Skender Potera, apo si që njojnë të gjithë me nofkën e ti Gogi, që u shpall fitues për kohën më të mirë, me veturën Audi S2, I cili arriti 8.92 qintat e sekundave, me shpejtësi 281 km në orë. Too many thoughts in my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online. Por kampioni kësaj gare Skender Potera. Ndërsa kampioni kësaj gare ishte Skender Potera, apo si që njojnë të gjithë me nofkën e ti Gogi, që u shpall fitues për kohën më të mirë, me veturën Audi S2, I cili arriti 8.92 qintat e sekundave, me shpejtësi 281 km në orë. Too many thoughts in my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. Don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online. Por kampioni kësaj gare Skender Potera.